aferën e sterilizimit, është mbyllur një herë dosja, Partia Demokratike, unë, zonja Tabaku dhe zonja Vokshe, kemi denoncuar aferën e sterilizimit që në vitin 2016 e ka mbyllur një herë prokuria, mbas 7 viteve, koha në dhatë drejt ne. Dhe sot është nën hetim, është një ishtë minister, një nga njerëzit më të afërt, ne e dim, zoti Beqaj, është një nga njerëzit më të afërt të zotit Rama. Ka qenë një nga 3 apo 4 bashkëpunëtorët më ngushtë të Edi Ramës dhe sot akuzohet për një aferë miliona euro. Dhe po shkohet drejt përgjegjësisë penale apo mbajtjes së tij përgjegjës. Prandaj e përsëris. Duket sikur po shkohet drejt parimit të tij në parim un mbështes SPAK-un dhe institucionet e drejtësisë sa herë të konstatoj shkeljet ligjit, sa herë të konstatoj përdorim politik të drejtësisë apo të SPAK-u. Kam denoncuar dhe ka kaluar pas një heshtje drejtoresha e kabinetit dhe e kam bërë publike. Nuk kam asnjë kompleks unë të kritikoj institucionet e drejtësisë kur ata gabojnë. Drejtoresha e kabinetit të kryeministrit ka ndërhyrë dhe këtë mund ta verifikoj prokuria përmes tabulateve telefonike tek secili prej anëtarëve të gjykatës kushtetuese në rastin e marrëveshjes me Italinë. Pra ka një ndërhyrje politike tek secili prej anëtarëve, prandaj kam bërë një reagim dhe i kam quajtur ato anëtarë që kanë votuar më pari për të mos quar pranë gjykatës europiane për drejtat e njerëzit dhe më pas për të mos u marrë me thelbin e marrëveshjes, por për të marrë me procedurën e marrëveshjes siç ka bërë gjykata kushtetuese në shumë vendime për fat keq tashmë, pra i shmanget thelbi të çështjes dhe merret me procedurë, i kam quajtur vali bizhgat e gjykatës kushtetuese, sepse ai nuk është vali bizhgës me anëtarët e gjykatës kushtetuese. Po, me secilin prej anëtarëve të gjykatës kushtetuese ka kërkuar lënien në fuqi të marrëveshjes dhe e kam denoncuar publikisht dhe tieni sigurt ta bëj sa herë unë të kem informacion të besushëm dhe sa herë të konstatoj që po shkelet ligji. Por në parim, besoj të katër ne, njohim ndarjen dhe balancën mes pushteteve, njohim funksionimin kushtetues të institucioneve drejtësisë dhe duhet i nxisim ata të veprojnë në përputhje me ligjin. Parim, kjo është ndryshimi mes nesh është ky. Që ne themi që këto raste si dosja 339, 184, çështja e patronazhistëve, dosja e Shkodrës. Dosja e Shkodrës. Që e publikuar me datë janar dhe e sterilizimi. Dosja e sterilizimi, i cili e shmangu Beqen, dhe Beqen tani mund dënohet për 50.000 euro të dyqanit, e lokalit dhe jo për sterilizimi. Për inseneratorët e Elbasanit dhe të Fierit, që nuk u morë me procedurën, po u morë me qa kështë e përfituar Arqiblako me këtë, me Lefter Kokën. Pra, Orta Gjashka, që ka një vitë të Orta Gjashka, Arben Amela për 3 muaj i bën fletaresit, Orta Gjashka së kur. Në rasin e Elbasanit dhe Fierit, për qënë krecish fair dhe të ndershëm, sigurisht janë marrë dhe me procedurën, dhe kanë thënë, është shkelje flagrante procedura e ka thënë SPAK-u, po se ka jetuar. E ka thënë... Ata që kanë shkelë procedurën, nuk janë marrë asë vëgjë. Po, ata thënë, po, ata nuk merën ata që kanë shkelë procedurën. Ajo është në nështuet dhe ty dhe kjo është kontradita, që ata e thonë që shkelë procedura dhe shkesit e procedurës asë janë marrë pjëllë. Enton, pra ne këto raste që ta... Alpin Dumani bashkë me dy prokurorët dhe kjo është mund ta...